Federata Shqiptare e Boksit ka organizuar aktivitetin e radhës, ku këtë herë në garë kanë qenë boksierët 18 vjeçar, ndeshje të të cilit u zhvilluan në qytetin e Vlorës. Ashtu si edhe në veprimtaritë më parshme, boksierët shkodran kanë qenë ndër më të spikaturit të këtij kampionati. Pas kthimit nga aktiviteti, trajneri i vllaznisë Jozef Sermi bën të ditur vlerat që treguan boksierët shkodran, të cilët fituan disa tituj kampion. Dhënë drejtën, na kishim synimi jonë ishte për një paraqitje shumë dinjitoze edhe për me konfirmu ose për me i tregu njerëzve që ekipi i boksit të rritunve, bazën e ka tek 18 vjeçar, një pat me një paraqitje mjaft mirë për i 5 boksierësh, 3 kampiona, pat me Drinin, i cili u shpa kampion në peshën 60 kg, pat me Hysajn, i cili u shpall nën kampionship një në peshën 75 kg, pat me Gjoj Eliazin, i cili u shpall kampion në peshën 69 kg, pat me një boksier të ri që ishte për herë të parë që u njit të në ring, Smiley, i cili u shpall kampion në kategorin plus 91 kg. Gjithashtu, nën kampion u shpall në peshën 91 kg edhe Facaj, Elton Facaj. Duke lënë më njanë kampionatin kombëtar të 18 vjeçarëve, trajneri Sermi shprehet mjaft optimist për të ardhmen e këtyre boksierëve, të cilët sipas tij janë në vëmendjen e plotë edhe të kryetrajnerit të vllaznisë Zef Gjoni. Gjoj vazhdon, ashtu i pranishëm, vazhdon stërvitjen edhe pse të dilin aty për Vlorën, sepse ai do të konkurrojnë edhe me ekipin e të rritunve, po në kategorinë 60 kg. Dhe më thon drejtën kena pretendime të ky djalë. Kena pretendime sepse është një djalë i cili punon fort dhe di ftoi vetin në ringun e Vlons për të ftoin vetin në kampionatin e të rritunve që do të bëhet Shkodër në tetor. Në vazhdim boksin shkodran edhe atë shqiptare presin të tjera veprimtari shumë të rëndësishme, mes të cilave janë edhe lojrat mesdhetare ku këtë radhë Shqipëria synon medalje.